O Emiliano, që thojnë, e? Mirë. E, se i edhe në filmim, që thojnë në dhit njerë, pranvera, si viti parë që ja ke nis? Viti parë mirë deri tash. Po? Du të të ecë sa më shumë. Sa keca janë shtu, në me thonë? Është deri 80 cop. Ha? Deri 80 cop. 80 cop, mashallah. Në me, a i janë, sepse janë 80 dhi, apo ishin binjak shumica? Binjak, shumica janë binjak, shumica alas kanë marrë. Po për shembull sikur e zam, sikur dikush kishte me të nimu shteti, a në organizata, dikush, ose në shqiptar jashtë atdheut, qa do i kërkoje, qa kjenë ma shumë nevojë? E zam. Me që e ke vendos, me. Njerëz do i kërkoja veç sa me rregullu që stallën se ke parasysh. Kushtet, po. Edhe kushtet për qumshtin, apo jo? Po, për bilmetin me zanë qumshtin me bu makineri. Du që të rregulloj edhe Po, ba t'jetë kushtet higjienore edhe pjesa e frigoriferit, apo jo? Po, frigorifer. Po, nga të lindi ideja, sepse tani që i kanë qele, ka qelë krejt mali, është ma e bukur edhe videoja del ma e bukur edhe njerëzit e kuptojnë ma mirë se që hajnë ditu. Nga të lindi ideja që e vendose me ardhë mbele? Ideja, unë isha me bobin në Greqi edhe pëlqej, isha të punu në Greqi atje me ullin. Edhe shikosha dhi më pëlqeshin. A vasha është ti po, ti po, e di më pëlqytën dhi. E ne i thash babi, thash du me vunë ca dhi. E boni babi, sigurt po, thash du me vunë. Thash du me këty, thash... Mbele. Mbele, du me vunë, thash dhi. Tha, okej. Paka shumë ka nimu edhe babi, si di ma ka thonë, tha, veç vazhdo, tha, kra, tha, më ke, tha... Mirë pa mirë, po kur menon shumicën e të rive që menon për me ikë, me emigru, dhe ti ishe në emigracion dhe doje që të merresh pikërisht me dhit, është diçka shumë e veçantë në krahasim me tjerët. E kupton? Unë të rive, ju them, sa më shumë në këti venit edhe me vazhdu me biznesin tanë. Po si ja ke punë emrin fermës? Bioferma Beluli. Beluli, po. Blektoria Beluli për momentin, shumë mirë. A ke hap në një website apo e ke thjesht faqe? Thjesht faqe, Facebook. Po mirë, ndoshta i bëjmë thirrje dikujt që na ndihmojë me një website. Thjesht nga këto miq që kena që merren me IT-n. Ato në rast se s'kan mundësi me kontribu ndryshe, po të bëjnë një website, apo jo? Po. Edhe pastaj kush ka dëshirë, ja dhe ki keci këtu dhe që vjen, op, le të vije, edhe t'i shohin nga afër. Tak. A kanë maru me pjelljen, do me thonë? Jo, halo, kanë edhe një 10 sop janë. Edhe 10 dhia, hajde do zoti, do me thonë... 9 10 kanë maru. Kanë pjellë edhe 10 sopa janë në pritje. Po, je i kënaqur me rezultatin e kësaj? Po, tani jam super i kënaqur. Hajde do zoti, përmes kësaj thirrje edhe tani që ja përmirësu edhe rruga, ndoshta na del në i shqiptar i mirë, shife çfarë pamje ka për këto Kukësi, po do dal edhe në Kodër, na del në i shqiptar i mirë, ose helbete në i huja, në i mika, në një nga këto fondet e shtetit dhe mendon për blektorin që duhet ishte aja për ne në Shqipëri. Ja, shumica. Për momentin nuk kemi elmi, ja, vetëm për kecat. Vetëm për kecat. Të, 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 të. Ej! Me! Ja pra, kjo është edhe pamja e Kukësit nga kjo pikë, ku është edhe Blektoria Beluli. Si që e patë, Emiliano kalon Greqin dhe është kthyer.